atë parë dua sot shpreh mirënjohje më të thellë për të gjithë ata që dhanë jetën për shkrimin e dheut, që kurorzuan 75 vjet më parë një nga betejat më të mëdha të popullit shqiptar kundër pushtimit të nazifashist, që rivendosi suverenitetin e vendit, riktheu pavarësinë e Shqipërisë, po njëkohësisht edhe vendosi vendin tonë dhe popullin tonë në anën e dur të historisë dhe të antifashizmit me mjaft sukses. Natyrisht edhe në emër të gjithë atyre sakrificave që ata kanë bërë, ne duhet të vazhdojmë të përballojmë edhe këtë sprovë që na dha natyra, kjo fatkesi natyrore, dhe besoj se të bashkuar, por edhe duke patur në krah të rata miqë edhe partnerë që nuk kanë munguar të ndihmojnë që në momentet e para, ku pa dyshim Kosova ka shkëlqyer me gatishmërinë e saj, do t'ja dalim pavarësisht nga kostot të cilat janë të mëdha.